10 banor të tre fshatrave, Kodra e Danit, Qyre dhe Lepurak, në njësinë administrative Fush Bulqis, kanë protestuar për gjendjen e keqe të rrugës rurale që lidh këto fshatra me rrugën nacionale. Banorët në mënyrë simbolike bllokuan hyrjen e kësaj rrugë. Sipas banorëve, një gjendje e tillë skandaloze e kësaj rrugë vazhdon të jetë e tillë prej vitesh, ndërkohë që akuzojnë Bashkim Bulqis se nuk ka vendosur të paktën në mirëmbajtjen e kësaj rrugë, se për sistemin asfaltimin e saj asgjë nuk bëhet fjalë. Një situatë e tillë ka vënë në vështirësi edhe dërgimin e fëmijëve në shkollë, si dhe të rasteve të transportimit të dësmuarve për në spital. Qëllimi i këtij grumbullimi sot është dhe kjo protest që zhvillojnë banorët e tre fshatrave. Problemi është që rruga është në gjendje drastike, tetë e shkatruar, burim aksidenti, sepse këtu ka 3 vjet nuk është vendosur, as edhe lopaçevor nuk është thullur. Kjo rrugë është e hapur qishën vitin 1961, pra që autobusi punëtorëve që akullon me internarin 3 ditën, 3 natën. As në kone ngrisëve, as në kone dimrit, as në kone shriut, dhe as një kohë këtu, Bashkia Bulqis dhe Njësia Administrative Fush Bulqis nuk kanë vendosur. Sepse në këtë rrugë që akullin edhe tre fugona që transportin fëmi, rreth 100 fëmi që i transportin për të shkolla, dhe vaj me det me transportu një smun që duhet 30 minuta të zbresish 3 km rrugë. Kanë zgjerë një punëtor këtu që vjen një ditë po e 5 jo dhe vetëm hudh dhe dy lopata dhe në rrugë dhe asgjë më shumë dhe rruga vetëm sa vjen rëndohet. Pra po vjen drejt bllokimit total. Jemi mbledhur sot që ta sensibilizojmë bashkin. Kryetari i bashkisë i cili vetëm fle gjum Bulqis dhe asgjë më shumë. Se e fundit fare vetëm vit kontaktoj me popullin që nofta nuk ka çfarë bëj, vit kontaktoj me popullin, ti pres popullin, ti sqaroj gjendjen hallet çfarë ka. A ne ka bashkinë nëse nuk ka gjendje financiare gjose dhe populli ta flej menën që këtu nuk ka shtet, që nuk ekziston asgjë. Në kukur bashkia Bulqis ka shumë vende që jo këtë rrugë, po të mirëmbajt gjithë rrugët e fshatrave të zonës Bulqis, vetëm rrugën e fshatit tonë, por gjithë rrugët e tjera janë mundësi 100% që këto njerëz po të punojnë dhe po të vënë lëvizje, mund të bëjnë jo zhavor, po mund të bëjnë edhe asfalt. Rruga është katandisur si mos më keq, e tëra e gropozuar dhe pa kanale anësore në të gjithë gjatësinë e saj prej 3 kilometrash. Aktualisht rruga është bërë pakalueshme për autoveturat, por edhe për autobuzin e punëtorëve që duhet ta bëjë këtë rrugë 6 herë në ditë për transportin e minatorëve. Unë kam morë një makinë 102 metrë, e kam fërë i stratë, dash komuna, dash bashkia që jesërshme, dash komuna që ka që ma pashme, dash bashkia që jesërshme, dash bje borë, dash bje shinë, dash borë rrugë, këtë nuk ka hapë as një, nuk ka hapë as me borën se kanë të pasru as një, as komuna, as bashkia, këtë në sërshme, komuna e bashkia jesërshme, nuk ka pasru rrugën. Ka është një rrugë, ka shku fadroma sipër, e ka shkel, vetë fadroma, atë në fërë i stratë në 4x4, taksat shteti i do. Një, po s'pakova takë se të sunë dalë në rrugë, që mu pëzlo makinë. Rrugën e ka bërë gropa, për ati do, edhe thotë, për mu thotë dashko këtë dushë. Që të presë unë, që atë presë, se të unë, konkretisht. Vim, na më lidhëmi që gjithë thunë, habim sëtë, majmë vërshë, me habim sëtë nga qëllëi, në vetë me dalë në. A i pëndore që kam bukë të në rrugë, a pëndore që kam bukë këtë, për mendimin tim. Disa si bje zhavorë, që ta mora zhavorën, ta këshoj këtë unë, atë më të mërë dhe, asë njëhen nuk e kam pastru. Dash fondet i kanë morë, se e di shumë mirë, dash kretarët e komunit kanë morë fondet për borë pastru, për të hapë rrugën, për pastrime, borë e gjithve. Asë njëhen nuk kam pastru rruga. Dhe këta jep me bindet pljot dhe mund të thasë vjetë sot kur shtetë tu, që jem banori fshatë dushet, dhe kretë dushet e kam shpinë, asë njëhen nuk kam hapë rrugë. Një më shërti, vinë e morim votat me lekarti. Nuk bëhat latë morim votime, fare, nuk ka. Asë i loj votimi, s'ka. Po këta zonë që janë këtu, asë i loj votimi, s'ka fare. Për ashtu e shre si nga bërë rruga, hapë për shre, shre për pak. Jo, të vjetë shohem ma sibre. Po jo mërë të shofi rrugës si nga bërë. Jo mërë të shofi rrugës si nga bërë. Qa, vinë e morim votën me pare. E 50.000 lek, i thes më në në hikë. Qa votime është duhun? Votime dhe mërën për nesh. Kur? Asnjë mos shkruaj votime. Asnjë, s'ka. Katër fushatarisht i mbaj mendon që janë vush shehitat, i din shumë mirë gjithë Kodra e Danit, janë vush shehitat, edhe shufet ai që do hapet do bota asfalt dhe shtohet rruga Kodra e Danit. Katër fushata asnjë rrugë. Dy muaj para vishin veshin shufet e hekit të shehitat verdh. Si cilaret e partive, mi fjallë. A ma votat i kanë marrë? Po votat i kanë marrë, i kanë marrë kriminellet, po votat i kanë marrë, pasit popli drejse, popli fukarar. Ashtë për i thes mil, po përnej pra. 4 heje vu shëhitër, të unë kita vura, 4 heje një shëhitër, shumë edhe heke. Kjo punë, jo pak, po 30 vjetë ka që kjo rrugë.
që nuk ka vu dorën ta. Në 73-shën në Boçikë, në atë kokë ku më lindun. E sot nuk ka vu dorën i hemta. Na kot shkojmë votime. Për mendimin tem, të gjithë këto njerëz që janë këtu, të ngjem me vëmendje, as një mos shkojmë votime. Të bllokojmë votimet komplet, e ne mos vijmë, mu bë qendër votime kanë Kotërdonit. Fare, për mendimin tem, kështu është. Fare mos shkoj asnjë. As një mos shkojmë votime. Po nuk ka mundësi kjo. Unë sku mashin për vete. Po këtu është luajn kalamajt, luajn të gjithë, luajn fëmijët e vegjël. Ktu ka frek të hecish, të kapin veshët, të kapin kocit, tu has për rrugë. Është gjëna. Të vuaj një popull, përse ka 1000 banor, përse për i rrugë. Për i rrugë, për 3 km këtu e Kotërdonit. Drejtuesit e mjeteve të transportit ankohen se paguajnë taksat, por rruga nuk mirëmbahet. Bo nga 20 vjet që po ankohemi për këtë rrugë. Rruga vjen 6 herë autobuzit, pak në autobuzi. Vjen 6 herë, 6 herë kthepohet 12 herë në ditë, 24 orë. Këtu nuk ka një lopat zhavor. Me zhavorin e fush bulqizës po shtron kret rrugët e qarkut dibër. Këtu nuk ka një lopat zhavor me shu. Ka lënë një punëtor në gjithë komunën, ish komunën, nuk vetë të me shu dhe. E bërë shu dhe, kur bje shenjë, bërë dhe pakalush me rruga. Ne, sot imi në bje shumë pak, më sa diqë dhe dalim me gra, me kalamaj, dhe dalim rrugë kresore, se s'kemi rrugë tjetër.